dhe opinioni publike. Dhe ky është problemi për demokracinë, sepse në qoftë se në një vend diktatorial, diktatori nuk pyet për opinionin publik. Në një demokraci ti duhet të pyesësh për opinionin publik. Dhe në qoftë se do të pyesësh për opinionin publik nga vjen nga propaganda që vjen nga një ndërtim ose nga një tjetër. Rreziqet e demokracisë janë këto. Po patjetër. Jo, si lidhet me Gjermaninë se po mua diskutojmë edhe këtë. Në Gjermani në zgjedhjet e fundit fitoi një parti proruse 15% votave. Po jo pra këtë, me këtë. Dhe fitoi 15% votave në zonën lindore të Gjermanisë, zonën e Berlinit dhe të tjerë. Parti proruse. Parti proruse e hapur që është proruse. Allianz für Deutschland. Jo, është tjetër ajo. Është një ere. Po, okay, okay. Sfumien, është një spinter një parti të madh. Dhe është fitoi 15% votave një parti që ishte proruse dhe e hapur në pozicione proruse. Njëkohësisht Allianz für Deutschland, e cila nisët me emigrimin, është një parti e tillë që prapë në drejtimin po themi e luftës Ukrainës, prapë është nuk është aty ku duhet të jetë një parti ekstremitare. Ore, mendova që marrën e Trumpit, ikën këto biseda, por jo, po kjo tash i kjo kontrollosh, kontrollosh në Evropë, duhet të rregoj diçka. Në Evropë, që kur filloi, po themi komunizmi që të përhapi në Rusi, pra që fitoi në Rusi, Evropën, në Evropën perëndimore, partitë komuniste kanë pasur atë fashinën e vetë, sidomos në përmjet inteligencës. Pra, fituan teren, tani janë... Fituan teren. Dhe ato parti komuniste, mos kujtoni se janë zhdukur, ato ka lënë mbrapa filizët e vetë. Dakord jam. Dhe po, përgjithsisht, partit e ekstremit majtë në Evropë, dhe të majtë në Evropë, janë filoruse në qëndrim. Tani i vim të Gjermania, se me intereson... Dhe këto janë filoruse, jo vetëm aty, po janë filoruse dhe në Gjermani. Partia Scholzit, që është socialdemokratët, është një parti e cila, po themi, është e tillë, e ardhur në një element që kanë ardhur na ish partia komuniste. Partia Scholzit? Po, partia Scholzit, sepse është socialdemokratët. Po ti ke një kancelar si puna Schröderit, që punon te që punon për pra po, dakord jam dakord jam dhe po, pra, si Schröderi ka qenë dhe Schröderi ka qenë po, i kujt partia si ka qenë pozicionin e Gjermanisë dhe pozicioni i Francës është i vështirë është i vështirë sepse partitë e ekstremit majt dhe partitë e ekstremit djathtë në Evropë kanë marrë financimin e rusët ose njëra për shkak të nostalgjisë njëra për shkak të nxitjes së nënë rusisë të nëse fiton Merz i cili ka premtuar që do bëj këtë. Merzi ka një problem shumë të madh. Mënyra se si janë ndarë partitë tani në Gjermani, asnjë parti nuk mund të mbetet me pa koalicion. Dhe do detyrohet të marrë një parti tjetër për të bërë koalicion. Dhe kjo mund t'ia lidhë duart, do të thotë. Dhe e keqja është kjo mund t'ia lidhë duart në veprime të tjera. Pra ai mund të jetë i ashpër në qendrimet e vetë, thotë ne duhet të ndihmojmë Ukrainën këtu. Po ku do i marrësh aleancën tënde? O do e marrësh nga këto që janë të majtë, edhe që janë pro-rusë se kanë nostalgjin për Stalinin, o do i marrësh nga këta të djathët që ekstremi djathë që ti do kanë nostalgjin për Putinin se i duket si antiliberal e tjerë. Pra, vështësia e Gjermanisë do jetë pikërisht në këtë pikë. Dhe kjo është arsye, që vendet e tjera nuk po presin më Gjermaninë. Se Gjermania nuk po merr rolin e vet në Evropë. Njerëzit në Evropë po shikojnë që Gjermania është jashtëzakonisht e lidhur me Rusin, për shumë arsye. Është e lidhur me Rusin. Po, është e lidhur me Rusin, për shumë arsye. Dhe kjo ka bërë që Polonia të marri flamurin, të krijojë alianca me Baltikët dhe ka lëvizje të kryeministrit të Polonisë që ka po krijon një sistem aleancash me vendet baltike, me vendet nordike, britanike dhe po mundohet të krijojë një skenar për të pasur një vazhdimësi të mbështetjes së Ukrainës në të ardhmen. Lufta dytë botërore. Në të cilën lufta dytë botërore, po në të cilën është SBA nuk është pjesë e këtij skenari, po nuk ka rëndësi këta ne do e vazhdojmë thotë, dhe kjo ishte ajo që po thuash në Evropë. Ne do e vazhdojmë mbështetjen për Ukrainën edhe sikur të rriqet Trump. Dhe më fal, po. Kjo është diçka e cila Trump e frikson. Sepse do dalë si loser. Do dalë si dështak. Pra, nëse ai thotë unë s'do të mbështes me Ukrainën, dhe Ukraina pastaj vazhdon mbështetjen me BE-a, Trump ka një pozicion jo komod. Pse? Sepse edhe me mbështetjen e BE-s, Ukraina mund të vazhdojë të rezistojë. Dhe ti thua unë nuk angazhohem te kjo dhe ajo do vazhdojë të rezistojë dhe nëse mbështetja shtohet, Rusia vazhdon. Pra, dhe ti do dalësh një person konflikti ngelet dhe ti dalësh si një nuk je bësh. Dhe ti dhe vetëm mënyra që ti japësh fund është që ti bësh praktikisht ti bësh presion BE-s që mos mbështesim me Ukrainën, pra të arrij BE-a te pozicioni jot.
Dhe kjo do të thotë që ti ndihmosh Rusin, dhe që pra, ai është në një pozicion jashtëzakonisht të vështirë, edhe politikë. Kështu si e thua ti, domethënë është i pamundur. Është e vështirë në pozicion tjetër, dhe kjo është arsyeja që edhe ai në këto që ka po bën emërimet e reja, po i bën me atë pozicionin bazuar, që bazuar, bazuar që shikoj se mund të ndodhi një diçka e tillë, kupton? Po. Klet. Atëherë para disa ditësh në CNN kishte 3-4 ditë përpara pati një intervistë të presidentit Finlandës, i cili me një gjuhë shumë të rrjedhshme në anglisht, që më rregulloi dhe interlokutorët e vet. Ata kanë gjuhën e dytë ata. Pozicionua në një qasje shumë pro Ukrainës. Dhe flasim për një vend si Finlanda, i cili ka qenë për shkak të edhe të historisë, ka pasur një pozitë shumë neutrale nga ose u dizenjua si i tillë nga fundi i luftës së dytë botërore deri në kohët e sotme. Mbas rënies së Bashkimit Sovjetik, u bë antar i Bashkimit Evropian, tash do bëhet antar në mos është i NATO-s. Është bërë i NATO-s. Është ratifikuar, domethënë. Është ratifikuar dhe praktikisht nga pikpamja strategjike, gjithë një pjesë të militaritjeve që Rusia ka pas në luftën e dytë botërore kanë rënë, për shkakun ka rënë neutraliteti i Suedis, ka rënë neutraliteti i Finlandës. Çka ka ndodhur me vendet e Baltikut? Vendet e Baltikut bashkë me Poloninë kanë krijuar këtë lloj aleancë dhe janë në mbështetje të Ukrainës. Kjo është diçka me bekimin e Britanisë së Madhe. Është shumë i rëndësishëm në këtë mes. Janë Britania e Madhe. Dhe po flasim për të paktën për vendet si Suedia, cilët ka rujt edhe gjatë luftës ftohtë një formë shumë të edhe luftën e parë dytë botërore, edhe luftën e ftohtë, ka qenë neutrale. Ka qenë neutrale. Ka qenë neutrale, neutrale në dy luftë. Kanë qenë neutrale. Dhe kjo është pra në një farë mënyrë mundësi Ukraina për të pasur aleat gjen. E gjithë, sikur se tha, dhe janë aleat rëndësishëm. Me potencial ekonomik, sepse lufta është logistik. Pra, një luft i dështon që se ti nuk kemë potencialin ekonomik për të vazhduar luftën. Dhe në rast, edhe, por nga krau tjetër, përsa i përket influencës ruse, në Europë ka një, jo një lopë, ka një ndjeshmëri pro-ruse. Ndjeshmëria pro-ruse, sidomos, mbas luftës dytë botërore, ka qenë ajo e cila tentonte të balanconte në një farë mënyrë pozitën edhe influencën që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë pasur në Evropë. Dhe kjo influencë pro-ruse është rizgjuar edhe për shkak të një lloj pozite dhe dëshire për të balancuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Evropë, edhe për shkakun sepse ka një lloj simpatie për mënyrën se si qeveris Putini, i cili i apelon shumë edhe forcat të djathta dhe për një sër arsye që kanë bënë me familjen e tjerë dhe ka një lloj simbolike të fortë. Një sekondë ta mbaroj. Paradoksalisht Trumpi dhe Putini Trumpi ka simpati për Putinin. Putini ka simpati në një farë mënyrë për Trumpin. Pra ka një stil të leadershipit ose të liderëve europian apo dhe botëror cilët kanë një lloj simpatie për Putinin. Problemi i madh që ka Trumpi në këtë mes është, sigurisht se ka pasur Silvio Berlusconi më përpara, është që të mund të arritë bindi, Trumpi për mua është vazhdimi Berlusconi, por kjo është një çështje tjetër, si imazh, si praktik, i cili ka mendonte që mund zgjidhte problemet që kishin vendet nëpërmjet kontakteve personale. Natyrisht Trumpi e ka shkopin më të madh, Berlusconi s'kishte shkop të madh, po mendonte që nëpërmjet influencës që mund të kishte. Carry a big stick and speak. Dhe problemi është që nuk dihet nëse Putini do ta pranoj këtë influencën apo argumentin që mund shtrojë Trump. Jemi tek argumenti Endri e fundit sepse 5 minuta e kam kohën. Pra, ajo që po shoh, që po del tani në bisedë, po del që aktorët aktual që drejtojnë sot Europën janë problem për Donald Trumpin nëse do të arrijë një zgjedhje. A mund të shkojmë në atë që Trumpi të ndikoj për ndryshimin e elitave europiane, pastaj të shkojë. Të bëjë një interpret të vogël dhe Marianne Le Pen, që ka qenë lider anti-europiane, pro-ruse etj. Në zgjedhjet e fundit e ndryshoi kursin politik. Po. Sepse kuptohet një gjë, domethënë dalë dal Evropa po fillon të ftillohet, që është viti 1938, ku Hitleri thoshte unë do marr Sudetët, që është një krahinë
Çekis. Gjermanisht folse e Çekis, dhe sepse kanë të drejtat e tyre etj. Dhe me këtë do kaq është kërkesa ime. Dhe kishte një far fundament, moral. Dhe vajti Chamberlaini atje, lidhi marrëveshjen e Miniut bashkë me deletierin francez dhe me Mussolini, i cili u fusi ndërmjetës, që Mussolini në këtë rast mund të jetë fare Miro Orbani. Dhe lidhën një marrëveshje Minihut, që quhet njëra traktatet e turpshme, për cilën ranë dakord që të copëzoi një pjesë e një shteti sovran, si puna e Çekoslovakisë. Dhe më atë letër që shkon te Chamberlaini e tani, ne jemi pikërisht në këtë moment. A do e leshosh ti Putinin dhe do të bësh Minihun 2? Në të cilin ti me i letër do dalë dhe do thuash, ne siguruam paqen për brezat. Historia ka treguar që një diktator dhe një shtet imperialist nuk mbahet dot me traktate. Rusia kishte një traktat në 94, e shkeli për integritetin territorial të Ukrainës, e shkeli me dy këmbët, ja mori armët në mënyrë hilacake, gënjeshtare, sepse kështu janë imperialistët dhe duhet t'ia thuash në sy. Dhe pastaj vajti e sulmojnë mbrapa shpinën. Dhe kjo gjë do ndodhi. Dhe tani çka kërkon? Dhe tani sepse doli plani që kishin kërkuar rusët në marrëveshjen ishim bërë disa takime në Bielorusi në 2022-shin, në mars të 2022-shin, që thoshe për paqen. Plani rus për paqen ishte, unë do marrë gjithë atë Ukrainën lindore, dhe do ketë një shtet, i cili nuk do ketë më shumë se 50.000 ushtarë, nuk do ketë armatime të rënda, nuk do ketë gjëra, Ukraina do ngelte e gatshme për të marrë thjesht futi një divizion dhe e morë gjithë Ukrainën, domethënë ideja e Rusisë është që të kapë të krijojë Rusinë imperiale. Dhe Evropa këtë e di. Evropa tani po e kupton. Prandaj dhe nga dalë po i dalin kështjell Ukrainës. Prandaj po i dalin djajt na shishja Trumpit dhe nëse ai mendon që mund ta zgjidhë i vetëm këtë situatë ose duhet të rreshtohet, pra nëse ai mendon që duhet që Ukraina të pranojë cedimin e territoreve ose duhet të dalë torsisht në krahun rusisht, pra vetë të rriqet po njëkohësisht i bëj presion Evropës, po që të rriqet Evropa, ose duhet të marrë përsipër dhe të thotë që Putini nuk më dëgjoi mua, unë i bëri një propozim mirë, ai nuk donë, kështu që unë do armatos Ukrainën. Klet një fjalë të fundit sepse duhet ta mbyll. Nëse skemi politika e jashtme nuk mundet të luhet apo të improvizohet pa pas parasysh historinë një dhe atë çka ke në terren. Në terren.